Ndonë se ande nuk janë certifikuar rezultatet e zgjedhjeve të 6 tetorit, nesër pritet takimin ndërmjet kreu televizijës vetëvendosje Albin Kurti dhe atit të lidhjes demokratike të Kosovës Isa Mustafa. Kurti e Mustafa pritet të diskutojnë për mundësinë e formalizimit të bashkëqeverisjes së ardhshme. Kurti tha se do të diskutojnë për çështjet e hapura, për fshirë dhe postet ministrore dhe atë të presidentit. Nesër do të takohem me profesor Isa Mustafën, kryetarin e lidhjes demokratike të Kosovës. Do të diskutojmë për arriturat e drejtanishme të dy grupeve punuese që kanë negociuar harmonizimin e programit tonë. Ndërsa u shprej vendosur se nuk do të ketë koalicion me listën serbe. Unë nuk mendoj që ne duhet të bëjmë koalicion me listën serbe, për shkak se ajo nuk është parti, jo për shkak se është serbe. Ndërkohë është duke vazhduar procesi i rinumërimit të votave. Brenda javës së ardhshme pritet të certifikohen rezultatet e zgjedhjeve të 6 tetorit. Blerta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.